I gjithë materiali komunal, dosjet, lëndët dhe dokumentacioni nga të gjitha drejtorit komunale në Gjilan, tani e tutje do të gjinden në një vend. Kjo pasi Komuna e Gjilanit ka përuruar arhivën e integruar të administratës komunale dhe përveç hapsirave të reja fizike, ku do të vendoset dhe ruhet dokumentacioni i rëndësishëm komunal, ajo së shpejti do tjetë edhe në formë digitale. Do të krijoj mundësi për qasje në dokumentacion si për zyrtar komunal, ashtu edhe për qytetarët, përmes titujve të dosjeve të tyre. Në këtë rast, kryetari Komunës e Gjilanit, Lutfi Aziri, tha se ky projekt dhe të gjitha projektet e tjera bashkohore janë vazhdimësi për të krijuar mundësi dhe shërbime më të avancuara për qytetarët, dhe ky i arhivës së integruar komunale do tjetë i pari lloj të tillë në Kosovë. Detyra e jonë si komunë është me i arkivu, me i selektu dhe me i administru si pas vjetëve gjitha lëndë në kompetenca tona. Në preashtim të atyre që ne i kemi qu në arkivin regionale, cilat po ashtu ne i kemi servisu, kemi kry obligimet të financiare edhe gjithë shka që ka pas boj me obligimet tonë, duke shpresu shumë që arkiva regionale në të armën të administru në gjitha lëndë tjera që i kemi. Naturisht që në këtë arkiv do të vinë dhe gjitha lëndë e ndishme që lidhen me procedurat e prokurimit dhe me departamentin e prokurimit. Do ta kenë kondën e veçantë dhe naturisht do të mbrohen, sikur që mbrohen tashtë edhe këto dokumente tjera të kodrë të arkivës e integrume. Kurse Nazim Gagisa, drejtori i drejtorisë së përgjithshme të administratës komunale në Gjilan, tha se është bërë një zgjidhje perfekte për ruajtjen dhe kujdesin e dokumentacionit, i cili më pas edhe do të skanohet e do të jetë në shërbim dhe në formë digjitale. Kjo është një zgjidhje perfekte për dokumentacion, e thash edhe për ruajtje, por edhe për gjetje të shpejt, dhe më pas këtu do të popullohen të gjitha lëndët dokumentacioni i administratës komunale që është 1140 metra gjatësi lëndë, të cilat janë tu përpunu nga ekspertët, tu seleksionu dhe një pjesë e cila është për mu asgjasot, du të asgjasot, dhe pjesa tjetër du të arrivot, e më pas, kretë kjo do të skanohet dhe do të digitalizohet, ku do të kenë qasje të gjitha drejtorit në këtë arhiv. Drejtori Gagisa gjithashtu shtoi se janë në fazën e skanimit të lëndëve nga të gjitha dikasteret. Ne jemi të skanu lëndë, gjitha lëndë të kanë më skanu, kanë më rujtë në serverin që kemë atje dhe kanë me pas qasje të gjitha drejtorit në atë server. Për çdo dokumentacion, çdo kërkesë që kanë. Gjithashtu qytetarët kanë mundësi përmes titujeve me kërku lëndë e veta, nuk kanë mundësi më qasë në dosje, por vetëm kanë me pasi titull qytetari. Me gjithat, institucionet tjera kanë mundësi me u qasë drejt për drejt në gjithat dosjet e dokumentave. Kanë mundësi me shtyp, me i marë dhe shtu të më thonë, kanë i lidhje direkte me serverin këto, për me softverit, naturisht, kuptohet, po zyrtarët që menaxhon këtë arhiv, dhe më thonë, shpëndon dhënën për institucionet ku ka nevojë. A u zhjetë kompania që ka me kryu këtë qërë? Drejtoria e, do më thonë, arhivës në ndërkomunale, ajo e ka bo përpunimin e lëndëve, seleksionimin, asgjësimin dhe arhivimin. Janë lëndë të përpunu. Krejt në fund, drejtori Nazim Gagisa theksoi se i gjithë ky projekt si arhiva në formë fizike, por edhe ajo digitale janë një one-stop shop i vërtet dhe është një përmbyllje e planifikimit 4-vjeçar në digitalizimin e shërbimeve, projekte të planifikuara për këtë mandat. Në këtë arhiv do të ruhen dokumentet me gjatësi 1140 metra, në afat kohor 5-vjeçar, 10-vjeçar, deri në 30 vjet, pastaj ato do të kalojnë në arhivën ndërkomunale, kurse materiali panevojshëm do të asgjësohet.